Partia Demokratike do t'i përgjigjet me një protestë kombëtare dhe mosbindje civile më 6 tetor burgosjes Ervin Saljanit. Do të jetë pa diskutim protestë kombëtare. Së dyti, do të jetë aksion kombëtar. Po përcaktohen të gjitha masat të cilat synojnë t'i përgjigjen në shkallë kombëtare. Aktit brutal, Partia Demokratike nga data 6 e në vazhdim kalon në sulm. Mosbindja civile është rruga me cilën Partia Demokratike do të realizoj qëllimet e saj. Në një konferencë me gazetarët, Seli Berisha paralajmëron se aksioni do të përfshi edhe parlamentin. Do të jenë në udhëheqje të protestës, revoltës dhe mosbindjes civile në çdo vend, përfshi dhe sallën e parlamentit, aty ku të lipset, ku t'i kërkoj nevoja. Nga qelia e Burgut, Berisha konfirmoi se Ervin Saljani do të drejtoj fushatën elektorale të Partisë Demokratike në qarkun e Elbasanit. Deleguari i nderit në qarkun e Elbasanit do të jetë Ervin Saljani. Guximi i Ervin Saljanit për të mbrojtur të vërtetat dhe interesin publik të qytetarëve shqiptar ka mirënjohjen më të thellë të qytetarëve të Elbasanit. Ndërkohë, avokatët e Ervin Saljanit kanë përgatitur edhe shkresën për pezullim të vendimit në gjykatën e lartë, e cila do të dorëzohet së bashku me rekursin, sapo të zbardhet vendimi arsyetuar i gjykatës apelit.